mea, ce a gândit banii? Ora, inteligența artificială do zvânțoi inteligența njerëzore. Ora, jam shumë dakordu, në regull me këtë. Po budalaliku, në kush do e zvânțoi? Se ja u zvânțua kjo, budalaliku, ora. Ora, të regoj një rasun. Keni parë këtë shqiptarin, shkoja dhe në Nigeri, u fejua, u martua, e shtrua në bërë, dhe në Shqipëri. Këtu në Shqipëri, thanë, thaj, dua të bëjt qikto, tha, se jam martuar atyta, du të martojmë dhe këtu, thaj. Jo, thaj, s'të martoj. Si e s'të martoj? S'dua, s'të martojmë. Po si e s'me martojnë, dhe se unë, ta shi jam martuar njërë atyta dhe kam me dokume, orë, s'dua, të martojmë. Tani, këtë dojë buda aliku, kush dhe zvëncoj?